Në ditën që në kuvënd shqyrtohet leja për të arrestuar Sali Berishën, televizioni i familjes së tij anonçon një intervistë të bujshme me Mirel Mërtirin, bosin tjetër të arratisur të inceneratorve, i cili siç dihet është njeriu kryesor që ka sulmuar Arben Ahmetajn dhe ka paguar të gjithë sërën mediatike për të mbrojtur aferën e inceneratorve. Çimpeka, drejtues i Syrit TV, ka anonçuar se të hënën në 20:45 do të ketë një intervistë ekskluzive me Mirel Mërtirin për aferën e inceneratorve, ku kanë nxjerrë edhe bisedën në aplikacionin WhatsApp me personin në fjalë. Duket si mjaft e çuditshme që televizioni që mbron fuqishëm Sali Berishën thuajse 24/7, pikërisht ditën më të rëndë për doktorin, kur Këshilli i Mandateve vendos për kërkesën e SPAK që parlamenti t'ia pleje për arrestimin e tij, të ndryshojë shënjestër. Por në realitet nuk kemi të bëjmë fare me një çudi, pasi prej kohësh televizioni i Berishës mbahet me kimet nga Erjon Veliaj, e për të cilin thuhet se paguhet mirë me reklama e donacione që vijnë nga klientela e Lalit. Me këtë gur synohet të vriten dy zogj, të largohet vëmendja nga përfshirja e njerëzve të lartë të qeverisë së Bashkisë së Tiranës në aferën e inceneratorëve, duke sulmuar Arben Ahmetajn. Nga ana tjetër, jepet një ndihmë e madhe Sali Berishës, që në ditën më fatale për të, kur SPAK kërkon arrestin me burg ose në shtëpi, tërhiqet vëmendja me shashkat që pritet të hedh Mirel Mërtiri, i cili ka qenë njeriu kryesor që ka ndihmuar Edi Ramën dhe mediat pranë tij që të sajojnë akuzat ndaj Arben Ahmetajt prej gati 2 vitesh. E sërish edhe këtë herë për të larë mutin e korrupsionit gjigandes të aferës e inceneratorëve me shurën e Mërtirit, po tentojnë t'i japin edhe një dorë Sali Berishës, të cilin Edi Ramos i intereson të jetë kaq i dobët sa është, por jo i rrëzuar, sepse më njëherë sa po të rrëzohet Sali Berisha dhe Ilir Meta, radha i vjen bablokut automatikisht, e që të rrëzohet Berisha do të duhet të mos përballet vetëm me rastin e klubit Partizani, por të paktën për të gjitha dosjet ndaj tij që janë në SPAK. Rama do ta mbajë të dobët Berishën, i cili nga ana e tij nuk ka zgjedhje tjetër veç se të mbijetojë as në varre as në këmbë, të paktën deri në zgjedhjet e vitit 2025. Ndërkaq opinionit, Rama kërkon t'i ofrojë koka turku që i nxjerr nga xhepi i tij me planifikim, sipas një siraje të caktuar. Siç kishte përgatitur terin për një malore të lehtë, por që e hodhi në gremin, goditi Arben Ahmetajn që ta trajtoi si peshk të madh, kur në fakt Arben Ahmetaj nuk ka pasur asnjë punë me inceneratorët, të cilët janë ideuar mbrojtur për vite e vite, por edhe buxhetuar vetëm nga kreu i qeverisë, që ka përgatitur edhe të tjerë koka turku që do t'i nxjerrë sipas rastit. Por për të ekuilibruar situatën, jep oksigjen si Sali Berishës, ashtu edhe mediave pranë tij, duke i përdorur si frëngji të propagandës kryeministrore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.